Bejvi Bregu dhe Kristala Bazaj tashmë mund të konsiderohen dy lojtarët më të rinj të Skënderbeut. Klubi Koçar ka bërë të gjitha përpjekjet për të arritur një marrëveshje me klubin Gjirokastrit, nga ku kanë dalë të fituar të gjitha palët. Skënderbeu ka paguar plot 300.000 euro për bledjen e dy lojtarëve, përkatësisht 100.000 euro për Bregun dhe 200.000 për Kristala Bazajn, që të dy lojtarët do të qëndrojnë te luftëtari deri në fund të sezonit në formë huazimi. Abazaj mësohet se ka firmosur një kontratë dyvjeçare e cila e mban atë të lidhur me Koçarët deri në qershor të vitit 2020, po ashtu edhe Bregu ka firmosur një kontratë dyvjeçare deri në qershor të po të njëjtit vit. Abazaj do të marrë një rrogë prej 5.000 eurosh në muaj vitin e parë të qëndrimit në Korçë, ndërsa vitin e dytë rroga do të shkojë në 7.000 euro. Bregu do të marrë një pagë prej 4.000 eurosh në muaj vitin e parë, ndërsa në sezonin e dytë do të arrijë rrogën prej 6.000 eurosh. Pjesa tjetër nga e cila mund të përfitojë klubi luftëtarit është fakti se në rast të dy futbollistët në fjalë shiten nga Skënderbeu jashtë Shqipërisë, tani apo në merkaton e verës, Gjirokastriti do të përfitojë 20% të vlerës së kartonit të dy futbollistëve.